Komisioneri Stefan Fylle ka paraqitur në një konferencë të zgjeruar Progress Raportin për gjithë vendet e Ballkanit dhe Turqinë. Në lidhje me situatën e krijuar në Shqipëri për shkak të bojkotit parlamentar nga opozita, Fylle përsëriti qëndrimin se duhet që majoranca dhe opozita të bashkëpunojnë. Komisioneri sqaroi se majoranca duhet të krijojë kushtet për opozitën, por edhe kjo e fundit duhet të luajë rolin që i takon në institucionet demokratike. We have been the one who actually... Në rastin e Shqipërisë kemi diskutuar për të vendosur dialogun në nivelit të lartë dhe kemi insistuar që opozita të jetë pjesë. Isha i kënaqur që kryeministri ishte i gatshëm për dialog në takimin e fundit, ku diskutimi ishte i hapur dhe miqësor, por ishte vetëm një diskutim për ecurinë e reformave integruese. Të bojkotosh parlamentin është një mesazh i fortë politik, por ne shkojmë për tek e sajt. Ne i themi qartë se është qeveria dhe majoranca që duhet të krijojnë kushte që opozita të luajë rolin e saj në kontrollin e demokracisë. Por duhet të themi që opozita pas krijimit të kushteve, PD-ja duhet të luajë rolin e saj demokratik dhe në institucionet e tjera. Opozita së bashku me majorancën duhet të ndërmarrin hapa drejt integrimit. Në fjalimin e tij të fundit si komisioneri zgjerimit, Fylle tha se integrimi është një proces më shumë politik se çka qenë më parë, dhe se zgjerimi do të jetë një histori suksesi. Gjatë prezantimit të raportit, Fylle tha se ka komunikuar edhe me komisionerin e ri Johannes Hahn dhe beson se pavarësisht mos zgjerimit për 5 vite që vijnë, e ardhmja e Ballkanit perëndimor është në Unionin Evropian.